Ministra e Drejtësisë Etilda Gjona i dha një mesazh të qartë për punonjësit e rinj të policisë së burgjeve se në rast se korruptohen, do të përfundojnë pas hekurave. Ministra e Drejtësisë Etilda Gjonaj ka dhënë një mesazh të qartë për punonjësit e rinj të policisë së burgjeve se në rast se korruptohen do të përfundojnë pas hekurave. Nga Akademia e Sigurisë, pas përfundimit të trajnimit për punonjësit e rinj të policisë së burgjeve, Gjonaj tha se me reformën e drejtësisë do të shihet dhe trajtimi financiar për këtë kategori. Do duan t'ju korruptojnë. Do duan t'ju ofrojnë para. Apo përfitimet të tjera në shkëmbim të uljes së vigjilencës, apo tolerimin ndaj shkelzve të ligjit. Dhe mos i lejoni vetes që të kaloni nga ana tjetër e hekurave, duke u bërë pjesë e të dënuar. Toleranca zero, qoftë dhe për tentativën më të vogël për korrupsion, apo abuzim me detyrën. Humbja e vendit të punës është gjëja më e lehtë që mund të ndodhë nëse ju hyni rrugës së palishmërisë. Në testim ka marrë pjesë 1400 kandidat, ndërsa 260 u kualifikuan për qenë pjesë e policisë së burgjeve.